për ata që pinë kafe çdo ditë. Një studim i ri ka gjetur se pirja rregull të kafes nuk çon në rrahje të tepërta të zemrës. Një studim i mëhershëm që thoshte se konsumimi i kafeinës mund të çrregulloj ritmet e rregullta kardiake. Studimi është kryer nga hulumtuesit në Universitetin e Kalifornisë dhe San Franciscos. Është më i madhi dhe dëshmon lidhjen mes kafes dhe zemrës. Udhëheqësi i këtij hulumtimi ka thonë, pretendimet e mëparshme se kafeina ndryn në ritmet kardiake duhet të rikonsiderohen, pasi kemi gjetur se në fakt çokolata, kafeja dhe çaji kanë përfitime kardiovaskulare. Ekipi hulumtuesve studiuan 1300 njerëz të moshës 72 vjeçare. Rreth 60% e tyre treguan se pin produkte me kafeinë çdo ditë. Rezultatet e studimit treguan se pirja e rregullt e kafes ndihmon sistemin kardiovaskular, ul rrezikun nga diabeti tipi 2 dhe nga faktorë të tjerë rreziku për sistemin kardiovaskular, të tillë siç janë obeziteti apo dhe depresioni.